Po, na s'jem ra në atë provokim, edhe kemi dalë në zonën tonë. Bën përshtypje arsimi, tha, ku tha, në Shqipni ku kem. Thash, o Arsim. S'e ka njohë vendin. O Arsim, thash, në Kosovë jam. Qyri tha flamurin, tha, thash, është liru Kosova, o shok jam. Edhe na ka prit një njerë me një ushtar me ngjyrë, po, tha, mirë se erdhe Shqip, mirë se erdhe në Kosovën e lirë. Edhe aty jam pa tana njerëz që për mi shumë ka pas. Edhe nuk është nalë tani deri në Pejë, domethonë qaj grumbulli njerëzve që na ka prit. Qëtu në sheshin Haxhi Zeka më duket e kanë bo një pritje ma madhështore pak. Ndjenjë e papërshkrueshme, nuk diskutohet, por tregova Rajan. Kush të priti ma ke? Me kënd u takove ma s'pari? Kujt ia jepte përqafimin e parë? Përqafimin e parë ja kom dhon babës tem që më ka ra në gjoks. U dik. Tani, unë publikisht e falenderoj këtë Pejën. Publikisht, me zemër, nuk du me cek, nuk du me emra, këtë Pejën. Në bazë të fjalëve të nënës teme, tha, nuk ka asnjëherë nuk ka ndodhë me armë të pa, pa ma dhonë dikush një sen për ty me ta.